të organizuara arjet ishtë me i math. Sa i përhapur si fenomen? I përhapur në ko apo në... Jo, në teritor, po të. Në teritor. Brënda Unazës Tiranës ndodhë. Po, brënda... Kurse për cilja e vajzave për të klientët, ka dhe raste që dalin në periferi. Edhe më largë, dhe në qytetet tjera. Si funksionon? Si mund të shkryesh një akt? Si funksionon? Merë një taksist, merë një recepcionist. Si funksionon? Një person që nuk është në hotel, se recepcionist e hoteleve kuptova. Si do të thuash një racjo për një person që s'ka dini se ku të gjej? Si? Për një person që s'ka mundësi ku të gjej informacion? Po. Por, si që ndodhi një rasti konkret, ti mund të shkoja të një nga këta të dyshuarit taksist, edhe mund të amirë taksi për një lëvizje ku do të shkoja destinacionin, dhe nëse ti kishe një kërkes të kësaj natyre, të ofrojesh me një herë. Ka që thjeshtës? Po, ka që thjeshtë. Ka që thjeshtë? Po, ka që thjeshtë. Sa i përabur një pyta dhe sa i përabur si fenomen? Êshtë fenomen i ndjeshëm? Êshtë qetsus për policinë e shtetit? I përhapur është, sepse djenë që prostitucioni është zanati me i vjetër është dhe thënje... Funksionon me shqiptarë apo kryesisht me të huaj? Kryesisht me shqiptarë. Kryesisht me shqiptarë. Tendencat e fundit ka dhe të huaj. Përshka këtë të bizneseve që vinë në Shqipëri, investimeve që vinë në Shqipëri, se nuk ose këtu ka turizm seksi. Po. Nuk shqyët Shqipëria për t'il turizm. Nuk mund të vijë një person turist fare, as për seks, as për gjë tjetër. Nuk mund të vijë një person me destinacion Shqipërinë, mund të shkojë në vende të tjera që janë. Dhe ka shumë që ofrojnë botë, po. Po. Po, ndërkohë, çfarë janë vajzat që ushtrojnë këtë çfarë përfaqësojnë? Po, çfarë moshe kanë kryesisht, çfarë formimi, çfarë shkollimi, çfarë kushtesh shoqërore? Në të shumtën e rasteve, po. Janë mbi 18 vjeç. Janë mbi 18, po. Në të shumtën e rasteve. Ka minorenë ndërkohë? Ka pas raste nuk janë të organizuara, janë sporadike. Po. Biles në muaj nëntor, mos gaboj, ne bëm një ndërhyrje në një lokal me muzikë natën. Po. Edhe në gjatë kësaj ndërhyrje, bëm të mundur të dokumentonim veprimtarin e shfrytëzimit të një vajze të mitur. Po. Që ishte 16 vjeçe, kishte ardhë nga një qytet tjetër në Tiranë. Dhe si e tillë u procedua për veprën penale të trafikimit të personave të mitur. Ndërkohë, të tjera thad janë kryesisht mbi 18 vjeç. Me çfarë janë? Çfarë shkollimi kanë? Nga çfarë zonash vijnë? Janë në familje apo jetojnë vetë? E kuptoj. Kryesisht nuk kanë arsim ose më fal për mos i paragjykuar. Po. Kan arsimin 8 vjeçar dhe maksimumi bazik, mes. Po. Ka pas raste që ka pas dhe me arsim të lartë, por kryesisht janë arsimi 8 vjeçar dhe i mesën. Përfaqësohen